Ministri i punëve të brendë Shmoliver Spasovski tha se në Macedoni nuk a juras një grupi armatosur nga Kosova. Policia ka bërë vetëm kontrol të përforcuar për refugjantët. Komisioni shtetëror zjedhor pritë që nesër pas ditë të nisë me kontrodi në teren për 89.383 votuësit e dyshim të cilët të ndodhe në listën zjedhore. Kreu e akademista kifiti tha se presionet ndaj tyre do të shtohen, por akademia nuk do të heshtë. Në nën kryetari parlamentit nuk arriti të mbaj as një sansë në Gjuan Shqipe. Gjuan Shqipe në kuvend ka gjithur zbatim vetëm në materialet e deputetëve dhe informatorin e ditës. Përshëndaj që shikua së të ndëruar, jemi takuar në edicionin e lajme të rëzgjash në bëdhjet pa në televizionin Shenja. Kontrolli në tereni votuazve të dyshim të nga na e këshëzës prite që të filloj nesër pas dite. Kështu kanë deklaruar nga Komisioni Shtetëror Zjedhor për Televizionin Shenja. Gja ditës e sotme, kështë i grumbullon dhe i proceson pjëtësorët dhe materialit e tjera të nevojshme për kontrolorët në teren. Në orët e pas ditës dhe gjatë para ditës, të së djeles do të ndajë në për rajonale rajonalit të këshëzës. Nga këshëzë konfirmuan se dhe partit politike ka ndorëzuar listat me përfaqësuesit e tyre të cilët do të vëzhdojnë kontrolin në teren të të mbi 89.000 votuesve të dyshim. Komisioni shtetëror i zgjedeve nuk ka filuar sot me kontroli në teren për 89.383 votuesit e dyshimt të cilët ndodhe në listën zgjedore pas kryzimit të të dhënave nga bazat e Ministrisë të punëve të brendshme dhe 10 institucioneve të ndryshme. Si që dekleroj për televizionin shenja zë dhënës i këshëzës Admir Shabani, sot i kam pranuar pjetësore dhe materiale tjera të cilat po procesohen nga shërbimet e këshëzës dhe më pas do të dorëzohen zyrave rajonale të komisioni shtetëror të zgjedeve. Shabani nënvizon në se nuk kanë hasur në mungesa dhe gjithë shka shkon si pas parashikimeve, a i tha se kontrolin në teren mund të filloj pas dite në së djeles. Materialet selektohen nga anë e shërbimit profesional gjatë ditës së nesër, me ndoshtë edhe sot nga fundi ditës do të filloj distribuimi në njësit një, njësi rajonale, dhe në momentin kur njësit rajonale e fitojnë materialin e duhurit, cili do të përdore gjatë kontrolit në teren, automatikisht do të thiren edhe anketu e që të marrin materialet dhe të fillojnë kontrolin në teren. Kontrolorëve të Komisioni Shtetror të Zgjedeve në teren do të bashkojnë edhe përfajtësuesit e partive politike të cilët tashmë vetëm i ka ndorzuar listat me emrat e përfajtësuesve të tyre. Janë të kontaktuar përfajtësuesit e partive politike, në fakt Komisioni Shtetror të Zgjedeve ka dërgu shkres të rritë e partit politike se cilve u takon edhe observimi i këti procesit gjatë ditës e gjeshme u dërzuan disa lista nga nganë e partive politike me emra dhe mbi emra të personave cilë do të, të avrotojmë procesin. Kretë procesi, kretë pregatitja e këti procesi shkon në mënirën e duhur dheri më tani. Kontrolin në teren duhet të përfundoj dheri më 3 april, për kontrole do të angazhohen 374 anketues të cilët do të punojnë nga ora 8.30 dheri në orën 9.10, por përveç kontrolin në teren, Komisioni Shtetërori Zjedhve do të bëja dhe kontrole administrative për 107.000 votues tjerë të dushimt. Akademikët kanë ritheksuar se nuk do të përullen para për presionit të pushtetarve të vëmëro dhe pëmënes. Kretarja kështë sa ka deklaruar sa ata që u bëjmë vërejtja akademikëve nuk kanë as kualifikima asë kompetenca për të vlerësuar dhe primtarin shkendësore dhe profesionalet të tyre. Takifiti ka theksuar se skush nuk duhet të presë që kjo institucion të fletë me gjuën e politikës dhe politikanve. Kryetari Akademisë i Shkencave dhe Arteve të Macedonisë Takifiti ka thënë se nuk e shqetsojnë as kritika që i drejtojnë nga partia Macedonase në pushtet vë mërot do pëmëne, pasi si pasti, ata që i kanë shkruar ata kritika nuk kanë as kualifikime, as kompetenca për të avlerësuar veprimtarin shkencore dhe profesionale të akademikëve dhe profesoreve universitarë. Në një intervist për doj qevele, a i ka thënë se gjatë rajtimit të qështjeve kruciale dhe problemeve me të cilat për balët vendi, asë nuk duhet të presë që Akademia të flet me gjuhën e politikës dhe politikanve. Por kjo në asë një mënyrë nuk do të thotë se Akademia e Shkencave dhe Arteve të Macedonis, duke u bazuar në një kënd vështrim të tilë, do të mund të distancohet nga analiza dhe prononcimi sa i përket qështjeve të interesit krucial dhe strategjik për vendin. Unë jam i vetëdishëm për faktin se në kushtet të kësaj shkalle të politizimit të shumë qështjeve dhe problemeve me të cilat balafachohemi dhe në këtë shkall të polarizimit të vendit, sa do që të mundohemi të jemi objektiv dhe të shërbehemi me fuqin e fakte projekteve dhe argumenteve, nëse diçka nuk shkon në interes të ndonjërës nga partit politike, me njëherë do ju vendosin në njërën anë ose në tjetërën apo në anën e tretë. Do ju në gjitin pamflete politike, si që thoni ju, tituj që jeni lësë dëmë, vëmëro, dë apo nuk e di se që farë tjetër. Por, si do qoftë, për akademin nuk ka zgjide tjetër për post të komunikoj me forcen e fakteve shkencore duke folur për presionet që i bëhet këti institucioni. A i ka theksuar se presione politike ka pasur dhe do të ketë edhe në të ardhman dhe me siguri ata do të përforcohen gjatë gjetje së zgjidje se krizës, por a i ka potencuar se akademia nuk gudzon të heshtë. Problemet janë serioze, situata po komplikohet, por vendimet kyqe dhe përgjëgjësia për të i kalimin e krizës është në duart e partive politike dhe ujnë dhe heqësisë të tyre. Akademia e Arteve dhe Shkencave të Maqedonis, shkencëtarët, intelektualet, në këtë situatë mund vetëm të paralajmërojnë dhe të tregojnë për pasojat e vazhdimit të krizës, të kërkojnë që interesi publik të mbizotroj interesave të ngushta partijake, të apelojnë për sjellën e vendimeve të guximshme për të kalimin e krizës, të mobilizojnë e kështu me radh, por për fat të keq ata nuk vendosin. Fiti ka thënë se vetëm në zgjidhje qete krizës dhe krimi ambientit për hapje reformave serioze, mund të kryon hapsir që asham dhe shkenca të japin kontributin e plot për ndërtimin e një qoqerie demokratike dhe me prosperitet. Ministri i punë të brendë Shmoliver Spasovski ka thënë se mbrëm nuk ka pasur as një aksion policor, ndërsa përforcimi policor ka qenë vetëm veprim për andaluës për krizën e migrantove dhe të për kalimin e tyre në mënyrë ilegale. Kemi rritje të prezencës e policisë për shkak se në këtë periut dhëtë kemi sfida këtu dhe në rajon për shkak krizës e migrantove. Për këtë arsye është rritur prezenca këtu. Nuk dëshiroj që të ngritet pluhur shumë dhe të mbilet frik të këpopulata. Kemi bashkëpunim e banorët në këtë rajon dhe të gjithë duhet të jenë të qetë sepse Ministria e Punve të Brendshme po ndërmerë të gjithë masa që janë të nevojshme. Theksoja i lidhur dhe informata që u shpërndan nga disa media se në Macedoni ka hyrë një grupi armatosur nga Kosova. Ministris Pasoski deklaroj se ato janë vetëm shpekulime. A e ma ka hedhur poshtë dhe informata që janë bërë bastisje, por se kontroli është vetëm për shkak të krizës me refugjatët dhe ka pasur karakter parandaluës. Mbrëm në rajonin e Likovës u vërejtën forcat të shtuara policore për të cilët disa media informuan mos është aksion policor. Edhepse zyrtarët e bëdojit shpesh her janë lafdruar se seancat do të mbahe në gjuën Shqipe. Kjo nuk ndodhje edhe në këtë përbërje parlamentare. Në nënkryetari parlamentit Trafi Saliti nuk arriti të mbaj as një seans në gjuën Shqipe. Gjuën Shqipe në kuvent ka gjetur zbatim vetëm në materialet të deputetëve dhe informatorin e ditës edhe Rafiz Alitin e ndjek fati ish koleges së ti, Suzana Saliu, mandatin e ti si nën kryetari kuvendit, Aliti do të përmbyll pa u ullur as njëher në kryet të vendit për të u dhehequr me seanca plenare, e gjithë kjo për shkak të kundështimit të kreu të institucionit Ligjivënës, Trajko Veljanovski që seansa të u dhehiqen në Gjuan Shqipe, edhe për kunder paralajmërimeve, ky problem nuk u zgjothas njëher, ndërsa u shfrytëzuan metoda alternative. BDI insistonte në vazhdimësi se seancat mund të u edhe në gjuën Shqipe nga nën kryetari Shqiptar, ndërsa Veljanovski nuk i adha këtë mundësi e Rafi pasi edhe në ditët kur mungonte, Veljanovski nuk cakton të mbledhje plenare. Në këtë mandat, nuk gjetën zgjidhje dhe problemet e shumë që tangonin Shqiptarët lidhur me kuvendin, e që nga BDI disa her kanë thënë që do t'i hapin me partnerin e koalicionit vëmëro dhe pëmënë e, si dhe në grupet punuese. Për bërje së ardhëshme parlamentare, do të i problemi me transmitimin e mbledhjeve në kanalin e parlamentit, ku diskutimet e deputetëve shqiptar transmitohen të dupluara në Gjuan Macedonase, edhe mbishkrimet në institucionin më të lartë Ligjvënës në vend, mbeten të pandrushuara në hyrje të salave, koridoreve të kuvendit dhe në hyrje në presë qendrës, tabelat janë vetëm në Gjuan Macedonase dhe alfabetin cirilik. Gjashëm është edhe foltoria dhe tabloja në presë qendrën e kuvendit, ku edhe deputetet shqiptar, si nga pozita dhe ato nga opozita, bajnë konferencat për shtyp. Në përbërje në kaluar parlamentare deputeti i BDI së Hajrullam Misini refuzon të të jebë deklarata dhe të mbaj konferenca për shtyp në këtë foltore pikërish për shkak të këtyre shkronjave dhe prapavisë të pres qendrës. A i kërkon dy gjusi në pres qendrën e kuvendit dhe në të gjitha hapsirat e këti institucioni por që atëherë kërkesa e ti nuk është përmbushur, ndërsa as Hajrula Misini nuk është më deputet në këtë përbërje. Gjua Shqipe në kuvend ka gjetur zbatim vetëm në materialet e deputetave dhe informatorin e ditës, por edhe këtu, zgjidhja është gjysmake, pasi materialet në gjuën Macedona se janë të protokoluara dhe në shkruara, ndërsa ato të përkëthyra në gjuën Shqipe nuk kanë as një shenjë të materialit zyrtar nga grupi parlamentari BDI-s ishin të pakapshëm për të komentuar pozitën e gjuhës Shqipe në kuvend. Analisti politikis me të Ramadani në emisionin intervista ka deklaruar se partia shqiptare në pushtet me vitet të tëra ka legjitimituar politikat të anti shqiptare të vëmëro dhe pëmënes. A i ka shtuar se BDI ka qene paft për të balafaquar me situata që ka qenë diskriminuese dhe të vështira për shqiptaret, si që janë monstra, sopot, i rakjet e nëzënzve shqiptare në përshkolla dhe shumë rastet të tjera. Maqirënja është në kristë dhellë politike, ndërsa fajtor për këtë janë politikate gabuara të vëmërot dë pëmënes dhe BDI-së. Kështu ka deklaruar në emisionin intervista analisti politik Ismet Ramadani, duke shtuar se BDI me vitet të tëra ka legjitimuar politikat anti-shqiptare dhe anti-evorpiane të vëmërot dë pëmënes. Në moment kur heton se përgaditën kurthet të ndryshme nga partneri koalicionit, atëherë duhet reaguar shumë shpejtë, dhe duhet të jepet me ko shuplaka partnerit koalicionit, në këtë rast me që kemi fjallën për BDI dhe më mërodë për mënejen, që mos të ndollë pra përshkaktë mos sinceritetit në, në mënyrën e bashqeverisës, të paguaj në qytetarët. Duke folun bëj partit e reja politike shqiptare, Ramadani tha se disa nga partit e reja të dala si fraksionet të pëdëshës dhe bëdëis, po humbin shumë energji duke marrë me njëra tjetrin, për në të darë një pjesë të elektoratit për vete dhe për të startuar pastaj si partit e reja. Në, në, në këtë fushat pak më lete ka me ndoj dhe vizja besa, sepse është partije cila nuk është pjesë o nuk është fraksion në do një partije tjetër, as asë për dëshës, asë për por është një, një iniciative cila erdi ndoshtë nga rinja akademike, pak nachur me sidomos me këto dy partijit që për cilën folim dhe i tani, dhe ata bukur mire kanë shfrizuar pra ambientin politikë, dhe si duke të kanë që të qartë se qka duhet bërë pra që qytetari të rikëthej besimin në politikë. Si pas Ramadanit, dy partit shqiptare BDI dhe PDSH e kanë vështirë më t'i bindin qytetarët, pas i partit e reja politike do t'a demaskojnë politikën e tyre me shumë demagogji. Riaset i bashkësi Svetare Islame kë organizuar një simpozium shkendësor me temë thyrë si Islam bashkohor dhe perspektiva. Organizatori këti simpozium, Jusuf Zimeri, tha se tema që u trajtuan në simpozium është shumë e nevojshme për kohën. Si që informoj në kuadrë të këti simpozium i ligjeruës, eminent nga vendi dhe nga Kosova trajtuan temat të ndryshme për problematikën që i në tagon fesë Islame. Mobilizimi i thirësve islam, përgjaditja intelektuale, shkencore, problematikat me cilët balafacojme, mjetët e përdorimit për një thirje të sukses me islame. Dhe kështu me ratë, do të thotë kemi një mëdhët legjeruës që do të legjerojnë dhe do të ketë dhe debate pas legjeratëve, pra qëllimi është që thirësve islam të jetë i kanalizuar, i profilizuar në atë që përsakton Korani, sunneti dhe që përsaktojnë parimet e përgjithshme shkencore. Redh 12.000 refugjatë të mbetën të blokuar në vend kalimin kufitar Greko-Macedonas, shumica e të cilëve nuk pranojnë të aplikojnë në programin e bashkimit e Europian. Për zhvendosin e tyre programi cilë u dakordua në samitin mes Turqis dhe bashkimit e Europian, në lidhje me krizën e refugjatëve, sepse si pas tyre, këj program nuk është i vërtet dhe nëse largon nga i domeni, Evropa nuk do t'i ndihmoj të vazhdojnë udhëtimin e tyre drejt vendeve Europiane, por do t'i kthej prapa në Turqira, p aplikuar në programin e bashkimit e Europian. Fidimisht të duhet të planojnë të transferojnë në kampe të qera dhe pas taj të aplikojnë pasi që kampi në i domeni nuk ka kushte për të polbarë me një numër të mathë të refugjatëve. Për shkak se teritori Greqisë është i stërmbushur me refugjatë, procedura aplikimit kërko një periuth më të gjatë. Këtë e konfirmoj për Anadol Agencia dhe përfatsua si grupit parlamentar të partijës qeveritare Syriza, Sokratis Famelo si cili vizitoj kampi në refugjatëve në i domeni. vazhdim do të një qënjë të rejet nga rajoni dhe bota, Papa Francesku në ritualin e të premë të sëbekuar të organizuar në Romë, tha se deti e gjedhajmës dhe tarë është këthyrë në një varejës të heshtur. Papa në fjallën e ti tha se kryqin e i sot e shojnë të kata njërës të cilët lënë shtëpit dhe vendet e tyre për shkak të luftrave, raporton a gjenësia në dolu. E gjithu dhe me zdeu janë këthyrë në një varejës të heshtur. Kjo � ishin qdo ditë fëmjet e tyre me buk të luer me gjak. Besimtar nga e gjithë bota ishin bledhur në sheshin historik të Romës, por përshka këtë sunmeve terroristet të ndodhë rako të fundit në vendet e Europës, pjesmarja këtë vit ishte më e vogël. Për një muaj, gjithësisht nga mesnata e 27 shkurti 2016, kur u shpanë ndalimi pjesë shëmë dhe i përkoshëm i luftimeve në Siri, jetën e kanë humbur 288 persona. Si që kanë bërë të ditur observatori për të drejtat e njëriut në Siri, ndalimi i luftimeve është shkelur 900 herë, ndërsa janë vrarë edhe 288 civil, ku në ndjetë për e tyre në rajonet të cilat të ndodhe në kontrodhin organizatës terroriste i SIS. Edhe pse regjimi Siriani, presidentit Bashar al assad ka vazhduar me sulmet nda dhe bombardimeve rusë është ndaluar. Me vetë faktin që është zvogluar numri i sulme me bimve të banimet, është zvogluar dhe numri i civileve të vrarë. Me gjithat, regjimi Asadit është duke vështirësuar dërgimin e ndikmave humanitare në rajonet në rethim. Si shponë, sekretari për gjithë i këshidit Norvegjes për refugjatët Gjan Egeland, ndikmat humanitare për gjasht nga 18 rajonet të cilët janë në rethim nuk janë dërguar për shkak se forcat e regjimi cirian të presidentit Asad nuk ka nlejuar një gjithë të tjilë. Në sulmin vetvrasës gjatë një ndeshje futboli në stadiumin e qytetit Babili, cilin do dhe 50 km në verit të krye qytetit Irakian Bagdad, u vran 32 persona dhe 7 djetë të tjerë u plagosën. Si pas burimeve spitalore, sulmi vetvrasës ndodhi gjatë ndeshjes me s'du ekipeve lokale në rajonin e Lazve në verit Babilas. Për për të Babilas. Përgjëtsim për të e ka marrë grupi militantisis bombardua si ka shpërtyr jelekun vetë vrasës, dhe risa zyrtaret kanë qenë duke dorzuar trofet për lojtaret pas një turneu lokal. Shtetë shtetit e bashkuar edhe kombet e bashkuara kanë dënuar këtë sulm. Zyrtarët kanë thënë se 17 nga të vrarët kanë qenë gjemë të moshës midis 10 dhe 16 vjeq. Grupi ekstremisi si si cili ka humbur të rejnë në Irak dhe Sirinë në muajt e fundit ka intensifikuar sulmet vetë vrasën nda civile. Në sulmet vetë vrasës në pasat u shtarak edhe të sigurisë në aden në juk të jemenit në betën të vrarë 22 persona raporton agencia në dolu. Si që pohojnë të shmitarët okular në sunmi vetë vransës, në qendrën e forcave të koalicionit të uthequn nga Arabia Saudita, në vendin e lëberkie që ndodhët në përëndim të adenit jetën e humbë nëntë persona. Pas sunmi vendaj forcave të sigurisë vëret një numër i mati helikopterve, ndërse e ndëgjuar edhe shumë shpërthime. Në sunmi në qetën bifortesat e forcave të sigurisë të kryer në përmjet autoambulansës në të cilën ka qeni vendosur mjeti shpërthyës, Unë për njëtë 13 persona për të cilëve 10 gradhe fëmi, për gjëtsim për sulmin e mori përsi për organizata terroriste ISIS. Të djenën fillon logari verore e kohës. Ndryshimi orës do të ndodhë në dy të mëngjesit të së djeles, ku akrepa do të shtyje një orë për para duke shënuar tre. Për vendit e bashkimit të Europian në ora e gjithë zonës në do të dryshoj në të njëtin qast. Ndrimi orës nga dimrorja në verorën, për pra er e rëtë parë ka ndodhur në vitin 1906 në shtetet e Europës verjore, kurse sot praktikot në 7-10 shtetet të ndryshme të botës. Europa përëndimore ka zbatuar në ndrimi orës në vitet e 7-10 atë shekullit të kaluar, me arsye Shpetimin se po argjot më pak energi elektrike, rritet produktiviteti i fuqisë punëtore, dita e punës bët me efikase. Në ishë Jugoslavi, rjedhimisht edhe në Macedoni, ndrimi orës nisi të zbatot më 27 mars të vitit 1983, dërka që ora verore do të zgjatë deri në javën e fundit të tetorit në ora 3 të mëngjesit, kura krepat do të kthehe një orë mbrapa. Të ndëruar shikues ka për këtë edicion informativ, më gjërësish në ndishinin edicionin qëndror të lajmeve të orës 90.5. Dhe rja shikim të këndë që në vazhdim e programin e televizionit qenja.